në ushtar ton për herë të parë ka edukuar familja, e ka pushkën, ka dalë në mal. Më dënu tash e prurt, kjo është poshtrim që i bëhet luftës. Ushtar ton janë përgjithsi kanë qenë 3, ne s'kan shumë ushtar ton me kalue në për edukimin që shbohen ushtarët me muaje, me vite, stërvitje, ne ushtarët tonë për herë pari ka edukua familja, e ka pushkën, ka dalin malë. Dhe tash më ardhë shpreje më dënue e prort për një gabim të një ushtarë që ka mujtë me bo, përshka kësa i s'ka pas një huri, s'ka pas mundësi me konë ka veprua dhe emocionalisht, më dënue tash e prort, kjo është poshtrim që i bëhet luftës. Po, a keni një uri për këtë rastin për cilin është dënuar zotëri Sali Mustafa, sepse dim që edhe dënimi që është shqiptuar për një person që nuk është vërtetuar që për shembull vrasin ndaj tij ka mund ta kryej qof Sali Mustafa, thjesht ka qenë në shtap një person i vdekur dhe pastaj për atë është dënuar zotëri Sali Mustafa. Po kjo vetë gjykata është deklaruar që nuk ka provë që Sali Mustafa ka, po është dënuar Sali Mustafa për shkak gjëja nuk e ka mbrojt, mos me vë ushtria sërbe ato.